Zotë Jozja, ju falendrojmë për kohën dhe intervjistën që po jepni për Radio Në Evropa e Lirë. Dhe fillimisht do të doja që pyesja, si e lërsoni gjendje në sigurisë në Kosovë, konkretisht në veritë të Kosovës? Falem dhejtë për interesimin e mediumit juj. Në lidhje me statën e sigurisë që aktualisht më në pjesën verurit të Kosovës, mund të dhejme se si statë është me qetë në krasë me ditët dhe javën e kaluar. Ka fillu pak normalizimi i gjendës atje, mi po pjesa rreth kufirit ku vrejtë që ushtëria Sërbis dhe organet e sigurisë Sërbis ka në koma një numër të madhë të dislekuar të personelit dhe pashtu të atilleriz dhe mjetjeve tjera luftarokë dhe ushtarokë. Nërsa saj për këtë citatës branda për e Kosovës, ne po vazhdojmë të punojmë operacioni i krejhjës e terenis. Krejhjës e terenit është duke, duke vazhdu, po ashtu e janë duke zhvillu në, në shumë pista për të dokumentu që, që ka ndodhë dhe për të nëzirë dë vërtetën e para drecis, për argonëve drecisë edhe po ashtu po vazhdojmë të shkëmbejmë informacione me partnerët tonë të sigurisë si brenda ashtu edhe jashtë Kosovës. ë një sitona policore po ashtu të rendi publik dhe ata sigurisë objekteve trashëgimisë kulturore fetare janë në kontakt edhe me manastirin e Bojnskës, edhe po ashtu me banorët e fshatit Bojnsk, kripo po punojmë që të kthehet në normalitet gjendja atje, në mënyrë që të garantojmë një siguri qytetarëve tonë që jetojnë atë atje. I përmendit që ështëin e etime dhe dheri ku këni arritur me këto etime në bajnës? Po aja që mund të themi, njësitet matë mirë atë policisë Kosovës, ekspertet matë mirë që ne i kemi, me kapacitet plot janë duke për punu në trajtem të rasteve, në fakt të rastet, për të ardhë dhejtë jetimi se si ka ndollë organizimi, planifikimi, mështetja, sigurimi gjithë të armatimi, pajisjeve dhe futja tyre në Kosovë, tani për tani nuk mundojmë gjithë ato që i kemi për shkak të se mund të i dëmtojmë hetimet, hetimet ona mirë po ë uh, janë bon hapa uh, shumë progresiv drejtim të drejtimit të gjithë këtij sulmi terrorist para ushtarak dhe ushtarak uh, që është kryer nga në nën leadershipin e Dodoshiçit, një person i njohur për organet e në Kosovë, por jo vetëm por që mund të themi që këtë ndërmarrje kriminale terroriste para ushtrake ai nuk ka mujt ta kryej vetëm, do të thotë. Ekzistojnë fakte të, të fakt dëshmi të cilat dëshmojnë se shteti i Serbisë, ushtria e Serbisë dhe sekondë tjera të sigurisë i kanë dhënë mbështetje të plot në ndërmarrjen e tij kriminale terroriste, gjithnjë me qëllim që, që ai të krijojë një ai dhe Republika e Serbisë të krijojë një realitet të ri në Kosovë me qëllim të arritjes objektivave politike gjë që janë elemente kryesore të një akti kriminal dhe terrorist. Zotë Hoxha, kur flasim për hetimet, për faktet, me çfarë provash po merret hetuesia aktualisht? Po aktualisht ne jemi duke punuar në disa disa drejtime. E para është që të analizojmë gjithë këtë lloj armatimi, të analizojmë lidhjet e grupit terrorist kriminal në Mesveti, pastaj planifikimet se si ka ndodhur edhe dëshmimi gjitha sa njërët fa ka ndodhët pasaj edhe pas vutjes dhe gjatë balafasimit me forca tona speciale dhe polista e në publik që kanë qena ditë në dhe tyrë. Ministri i punëve të brendshme Gjela Vesla ka thënë se ka dyshime për përpshirën e mundshme ruse në Bajnsk. A keni deri me tash ndonjë dëshmi që mund të ndani? Janë disa elemente, dhjetë që operacionet e këti nivelli nuk mund kryen pa një mështetjet fort logistike, edhe politike e, të organeve të sigurisë, po edhe ne dësbidojmë informacione intelijente, këto jen, kanë qenë publikë edhe mheret, që, e, më heret, që ka pasë mështetit e tila dhe vazhdimisht shenjat e zës jenë pa për vërriju e Kosovës, gjithmonë parullat që nëshkru nga e, brigada e vërrijut dhe mbrojtja civile, dëmonë ka pasë shenjat e tila, dhe ka pas mështetjet vazhdushme për i grupeve të cilat luftojnë në Ukrajin, për ashtu dhe personat që vullnetarisht kanë shku luftojnë në anën rësis në, në Ukrajin, ka pas edhe personat prej i Serbis. Aja që fa mund të deri me tani të konfirmimisht se disa për i armeve dhe pajisjeve që janë konfisku, janë të prodhimit rësë. Motorat të cilat janë konfisku 4 ratësh nga policia Gosovës sa dit, janë motorat të cilat janë, dhen, janë prodhim rësë edhe duket si janë dhenë donacion për ushtërin dhe policinë e Serbis nga, nga Rusia po ashtu dhe disa, edhe disa armë të tjera që janë në mesin arsenalit të konfiskuar janë të prodhimit rusë të mund. Aktualisht këto janë dëshmit faktike që ne i kemi, ndërsa për dëshmit tjera e duke punuar, sepse nuk është një jetim i letë, jetim që donë shumë ku, edhe shumë dimenzional, edhe pashtu kërkon edhe mështetjen edhe kërkon një bashkëpunim në ndërkëm të partner tjerë sigurisë, jo vëtë në brenda Kosovës për dhe eshtë. Këto jetime të tjera në këtë rafsh, a mund të sjelin emrat personave që kanë qenë të përfshirë? mund cilin, adhe kemi emra, por aktualisht nuk mund të bëjmë publik. Sa është nëmri këtyre personat? Policia Kosovës, dheri me tash, ka rritin në nukaj 1.030 personat që kanë qenë aktiv ditën kritike me data 24. Personat që jenë nga uh, përveç uh, Sërbis? Jo, po flasë për grubën kriminal që ka qenë këtu. Për po, personat tjerë nuk mund të flasim tash, asë për shifrën, asë për një të në tjyrë. Por ka po, dëshirë? Po ka dëshime, po ka dëshime për mështetje. Aja atë që mund të them që ka një numër të goxhat të madh të identifikuar dhe po vazhdojnë identifikimi të gjithë personave të cilët kanë qenë pjesëmarrës aktiv në këtë aktivitet kriminal të Ëh nga disa video që keni shpërndar, kemi parë që sulmuesit po ecnin teksa arratisëshën. A ka pasur ndonjë marrveshje që ata të largoheshin? Si ka si kanë arritur, uh, si ja kanë arritur të arratisën? Jo. Asnjë marrëveshje, asnjë komunikim me qëllim të krijimit të lirimit, apo krijimit të koridorit për ikje apo departim të këtij grupi nga fshati Banse, nga territori i Kosovës nuk ka pas. As tentativ nuk ka pas të tillë. Do thotë, ë, uh, ajo çfarë ka ndodhur, ne kemi kemi komunikuar disa herë duke i kërku atyre që të dërzohen të ka vëdetitet e Kosovës, ata nuk kanë dëgju dhe vazhdimisht kanë shtën. Disa herë do të thotë policia e Kosovës ka bërë tentative për të komunikuar me qëllim që ata të dërzohen mirë po kërkesa tona e, nuk janë pranungë dhe përgjitja ty në ka qenë qitjet me armë zjarët. Tjetra, ne kemi komuniku pashto dhe me mbikëshyrësin e, e manastitit dhe bëndskës, ati Danila, ashtu të e ka emrin personin e fjallë, edhe për mes kemi kërku që të komunikoj me ta që kanë qenë brenda, një që të dezohen mirë, për po, nuk, nuk ka funksionu këdoj komunikimi, ndërsa komunikim për të kriju lir, koridor të lirë dikuj që ka vra kolegë ton, asë nuk ka pasat nuk, nuk do të mund kishtë, sepse ne kemi parime, mi cilat funksionojmë, punojmë, jemi ngritur si polici, edhe nuk lejojmë që dikush që vret polici e Kosovës, aqtarën e Kosovës, ne të kriojmë mundësi të lirë që atë lërgohet nga teritori pa u përgjigjë për vepën që të ne ka krydo. Pse dhe kanë rritë ata më lërgohet nga, nga, nga manastirë dhe nga pjesa e bëndshkës, është sepse pse është të shumë i thyrë. Ajo që ne kemi po edhe që farë opinioni publik ka po nga, nga, nga mediat, nga vidot, janë vidot marë nga perspektive ojrit, kështë që uh, realitetin të rejnë është uh, komplet diçka tjetër, dhe dhe, dhe është uh, pa që gjdo hapsir dhe gjdo uh, mundësi e, e largimit të, të blokuot, sepse është të rejnë shumë i thyrë dhe shumë i gjërë. Pastaj, uh, normalisht që ta kam pësedu edhe një asenal malë të arme me veti, edhe ka qenë gogja rëzikshme që policët tonë të gjdo mundësi dhe gjdo të jafrohen. Mëndej kemi pas barikadën e cilë ka qenë barikadën e në shumë poshtë, dhe gënjë 400-500 metra lërë nga e, manastiri i Bënskës, që e ka pa mundësut një njëzitë tonë atë jenë shumë ofër manastirit. Odesh dhe të punë për pjekje, luftime, tash për me ardhë më afru dhe rritë e manastirit që ka ndodhë dhe orë të pas ditës e ditës e datës njështekon. Në këtë komunikimin që keni pasur me u thesë manastiret, kur ju keni kërkuar për tyre që të komunikojnë me, me, me sulmuesit, që farë ju kanë thënë? Pse, pse nuk u dërzuan ata? Uh, si duke të uh, aji që ka thënë, ka thënë që nuk uh, kam mirë këmptim për anës të tyre, edhe po ashtu nuk uh, si jam i sigur që ka apo nuk ka njëzë brenda manastirit. Në gjë më vonë, dhe të edhe gjatë uh, Procesi i afrimit të policëve ton afër manastirit ne kemi bërë pasqyrë dhe kur jemi ofru një sitona afër manastirit kanë pas shkëmbim zjarrit me persona të armatosë do. Edhe pse një grup ka rritë largohet prapse prap një grup tjetër ka qenë në lokale të përcjellse rreth manastirit. Si ka hyrë i gjithë ky armatim në Kosovë, pse nuk është pse nuk vëzhgon më mirë kufin. Kufit e Kosovës me Serbinë përshkruajnë një vikë fitore 380 km. Është e pamundur që gjithçka që lëviz në kufit e Kosovës edhe të monitorohet sepse Terreni është tepër i tepër i vështirë, ka shumë rrugë ilegale që janë hapura dhe hapen vazhdimisht nga territori i Serbisë në afër kufirit me Kosovën. Edhe tash çfarë kemi pa po gjatë 3 ditëve të fundit, do thotë kemi pa po me kënjëri ë ekskavator mjete të rëndë, të cilat vazhdojnë të hapin rrugë afër kufirit të Kosovës. Do thotë po ashtu ë për mësinë që kfori ka, policia Kosovës nuk lejohet që të afrohet vijës kufitare në më shumë me afër se sa 1000 1000 metra. Pastaj ë disa vende ë uh, ekziston që momentet që futesh brenda këtij 1000 metrash të degëzohen shumë rrugë tjera ilegale, është e pamundur që policia e Kosovës gjithë ato rrugë të të monitoroj. ë uh, është futur përmes një rruge ilegale, do të thotë kanë futur grupe grupe të caktuara ë uh, pastaj në afru deri te te fshati Bonsk rreth rreth në në të Bonskës, domthonë kjo është aja që farë ka ndodhë në të rast. Si do të avlerësoni bashkëpunimin me këforin për sulmi në bajës? A keni pritur në fakt, a keni pritur më shumë? Oh. Mëndë temi që atë ditë kemi pas bashkëpunimin bjazëgë një shtë mirë. Bat, që nga orë të hershmet më njësit, në momentin që unë kam guptu që farë ka ndodhë, kam qenë e kontakt me komandantin e këforit, pashtu dhe me shefen e misionit e vëlikësit, dhe kemi, i kemi koordinu veprimet të vonë të terenë, E, mund të them që një ndër bashkëpunimet më të mira që kemi pas gjatë kohës sonë jam drejtori i përgjithshëm i policisë, po edhe më herët kur kam qenë drejtori i dërë operacioneve, atë ditë ka qenë niveli i jashtëzakonisht i mirë i komunikimit dhe i bashkëpunimit mes neve dhe dhe kforit. A mund të jetë më mirë, mund të jetë edhe më mirë, po ne kufizohemi edhe kfori edhe policia në këtë lloj bashkëpunimi edhe për shkak të mandatit që kemi si dy forca që gjithë të interesuar për sigurinë, por kemi kufizimet tona në në mandat. A uh, në shpjegoni pak më shumë atë ditë, si ka qenë komunikimi për rastin, do me thënë që momentin kërë jënë bërë këto përpjeket e komunikimit për të dërzuar uh, sërmuësit, që këshilla keni marrë, se si jeni kuptuar? Po, ne kemi, kemi komuniku me komandantin e këforit, generalin e institucja, edhe po ashtu këshillat kanë qenë të kësa natyre që duhet keni kujdes, që, uh, që farë do uh, ndërmarrje që ndërlidhet me manastirin duhet të jenë për shkak që mund të rezultojë me një dëm të madh për policinë dhe shtetin e Kosovës, kështu që në këtë aspekt kanë qenë këshillat për e kemi pas domon në mbështetje nga kfori nga aspekti i prapavijes edhe po ashtu edhe nga Vlexi kanë monitoru këtë këtë ngjarje nuk ka qenë të kyçura direkt në operacion në operacione ka kryer policia policia e Kosovës. B A ka ende rëzice për sigurin dhe që farë përbëni që të izvogloni këto rëzice nëse konsideroni? A ka kapacitet për adhe ka potencial për kërstim? Ka, kjo qëndron, e e që nërën. E aje që farëni përbëjmë, përpunojmë shumë që tani me ta avancojmë komunikimin dhe bashkëpunimin me këforin, si dhe mos në rrëth, në edhe rrëth vijes, vijes kofitare me Sërbin, atje kemi shtu prezizenton polisore, kemi rrit kapacitetet, uh, jemi duke punuar që disa prej atyre rrugëve ilegale ti mbyllim edhe ti pamundsojm grupave kriminale të rrisë çfarë ka qenë kjo, që të futin qof njerëz, qof të armatem dhe materiale tjera brenda territorit të Kosovës. Një të njërë duke bëhë dhe këfuri, do të jemi në komunikim në gusht që të ndajmë disa prej përgjësive dhe zonave atje, në njërë që të krijojmë sa më shumë komunikim, këtë edhe në kanë komuniku përgjësit të këfurit që janë duke dhe jemi duke koordinu në terenu, me njemi, jemi taku, jemi në pa dhe pëndajmë gjithdoj informacion që kemi, për shkëmbim informacionet me zveti dhe për ashtu, për ndajmë dhe tyra përgjësit në njërës që ti garantojmë së pari që vija këfitarët jetë e sigurët, më ndaj uh, janë duke bo e vetë që në qofë se ka ndë i grupë caktum që ndëllidhet me këta terroristë, ne do të jetojmë dhe do të qajmë para drejtësi se, se selim prej tyre. Uh, janë dy organizatët që ishte brigade e veriut dhe mbrojtja civile apo civile zashtita dhe severna brigada, cilat qeveria e Kosovës i ka shpallë si organizata terroriste. Ëh uh, shumë prej këtyre njerëzve që janë pjesë e këtyn e formacionit, ne pothuajse i kemi të identifikuar dhe e dim e dim se kush janë. Jem duke punuar që të shohim rolin e secilit edhe në këtë ngjarje, po edhe në ngjarjet e mëhershme dhe ngjarjet e ngjarjet që mund që ndodhin, të ndodhin, mund të Andaj po punojmë që të ulmin dhe të minimizojmë rrezikun që këto paraqesen për qytetarët tonë sepse jo vetëm këto në kryeqytet paraqesen për kryesinë vetëm për policinë e Kosovës, por këto janë paraqesen për kryesinë edhe për vetë qytetarët asoj pjesë ata kanë qenë një një kujtjat në një presion, një shantazh të dhëruar me dalë në protesta, të dhëruar me dalë në ë uh, kundërshtim të çdo vendimi të lehtëshëm të qeverisë, të policisë, do thotë ne e shohim se çfarë presioni përdorin këtu për detyru njerëzit për dalë në teren dhe për të arritë qëllimet e tyre politike. Kem pa po që sistemi sigurisë sërbis përdor këta njerëz për të komuniku, për të shandazhu edhe policitan të ri të cilët janë kysh tashme së vonin e policinë e Kosovës, duke krisnu që në qofë se nuk elshoni punën, do të lërgojmë nga puna këtë, këtë, këtë vlaun, motren e gjona tjera, dhe thëtë është një sistem paralel i sigurisë që këta e kanë në teritorin e Kosovës, edhe pasaj dirigjimet i marrin direkt e udhët nga, nga qeveria Sërbis, nga eksponent të shëmime sekreti dhe pashtu të qeveris, respektivisht të policisë policis sërbe, me qëllim të mbajtjes nën presion të populatës civile dhe populatës sërbe që, që jetojnë atë pjesë. Nëse flasim për njësin speciale, sa përçind është prezente në veri të Kosovës? Njësia speciale është prezente atje atë sa është të nevojshme. Dhe aktualisht, ne kemi pas një ullet prezencës një tona speciale atje, përshka këse edhe marveshës që ishte në mes të qeverisë të Kosovës të negociatorve të bëjes. Mirë po pas sulmi të datës një së të katër, është rritë prezenca policore, në me që në ti, ne kemi një sitë policore të kufirit, pasaj edhe në disa zona strategjike që ne mendojmë që mund të jemi mund të jenë sakë mund të jenë shumë të rëndësishme për të garantuar siguri, kemi prezencë atje, mirë po jo në masën sa trumbetohet nga qeveria e Serbisë, por na kemi prezencë policore të njësive speciale aq sa mund të garantojmë sigurinë e interesave tona strategjike në atë pjesë dhe po ashtu sigurinë e qytetarëve tonë të asaj pjese. Mirë po prezenca e njësive tona speciale edhe ditën e ditën kur ka ndodhur sulmi nuk ka qenë aq sa është rëmbetu, do të thonë, një numër ë uh, i kufizuar iniciative tona speciale kanë qenë ata që kanë kryer operacionin ditën e ditën e datës 24, do të thotë, jo një numër shumë i madh. Ne kemi pas profesionistë, të cilët kanë kryer punën e vet, po ashtu punë të madhe kanë kryer edhe iniciative para policore ë uh, që janë kryqë në operacion fakt pas vrasjes së kolegut ton. Një sitë publik kanë qenë ato që kanë hasë në në sulm edhe që është vrarë kolegu jon heroi më i dikosubes Afrim Bunjaku pastaj një sitet policore të kufirit të cilat e mbiqyrin kufirin në zonë kanë shku dhe kanë mështet dhe kanë tërhek trupin e kolegët ton njerë dhe kolegët tjerëve të plagosur edhe vazhdimis kanë një në balafashu dhe të të me, me sulme të pareshtra duke përdor armatimet rana eksploziv dhe të të uh, sulmi par dhe kolegët tonë në cilin është vra hero, hero, heroi jonë Afrem Bunjoku ka ndodhur me eksploziv, do të thotë ka qenë një minë e improvisuar edhe është ndez me detonator nga distanca. Momentin që kolegu tonë është afru afer barikadës për pas e qëfar ka atje është një aksident apo është një barikadë, është, është ekspozu dhe të, të, të eksplozive dhe ka ndodhë vrasja e kolegu tonë, lëndimi i kolegu të tjerë, pas të ka mjëllu të shërat nga gjitha lojët e armatime në drejtim të policisë, si që keni padhe në vidu që ishte para 2-3 ditësh në Mitrovic kur prezentu mundë dhe ministri, dhe të, të arsenali të armatimeve të qëfar dhe në sëllë ndaj policisëve tonë, si atyre të njësive të zakonçme të policisë, po ashtu edhe njësive tjera që kanë shkuar në shtet. kur flasim për armatimin që është gjetur, a është i ngjashëm atë që policia ka bërë hetime edhe kur janë sulmu pjesëtar të kforit në ë mm. uh, të cilat janë sekuestruar tash është një sasi shumë e madhe armatimeve, shumë e rëndë, atë është një arsenal i tërë ushtarak Uh, i cili do të mund të bënte dëm të jashtëmisht mall të vendit tonë qytetarëve dhe çdo kujt që ka pasur përdor kundër tyre. Uh, po, ekziston lidhje në mes këtij armatimit që është sekuestruar tani dhe armatimit që është përdor bombave që janë përdor në sulmin tek forit me datën 29 maj. Do thotë janë prodhimi i njëjtë bombave që është përdor me datën 29 maj edhe këto bomba të cilat janë gjetë tani në si pjesë arsenalit të këtij grupi. Po ashtu edhe një automiet e cilë që është gjetur në Sveçan pas datës 29 diku më as vetë pas 15 ditësh që është si nga policia e Kosovës, janë se sasi të llojit, jo sasi, po lloji i njëjtë të armatimit të bombave që është përdorë edhe me datën 29, po edhe në datën 24, do të thonë janë dhënë një dëshmi sepse janë strukturat të njëjta të cilat edhe kanë sulmuar Kfori me datën 29, kanë pasur të testimin edhe policinë e Kosovës dhe po ashtu kanë lënë në gatishmëri automjetet të e të të tëra edhe depo municionit dhe armatimesh me qëllim përderimit të nëj sulm, për të sulmu policinë e Kosovës dhe ergonë të tjera të shetit Kosovës, po ashtu dhe prezencën dërkomtore të këfurit dhe vliksit. Si planifikoni të perafroheni me komunitetin sërbë duke qenë se pjestartë të ti në disa zona si në Bajnës dhe thonë se si janë të friksuar? Ne mund garantojmë që qëllimi policinë Kosovës në kështë për kresnu, për të për të friksu qytetarë ata janë qytetar të vendi, edhe ne kemi obligim, edhe këtë punë e bëjmë me vullnet, që t'ju shërbejmë aty ne, edhe t'ju garantojmë siguri çdo ditë më shumë. Ne tani me kemi të rrihet disa priforcave speciale nga fshati Bonc, kemi zëvendësuar me njësi të reagimit të shpejtë, që është njësi më ulët për nga shkalla e gatishmërisë për gatitjes së pajisjeve, dhe po ashtu kemi dërguar zyrtarët tonë policorë në terren publik për të komunikuar edhe me qytetarët, edhe me priste e manastirit atje, edhe qëllimi jonë që ne sa më shpejt të komunikojmë me ta. Ju e dini që kemi pas edhe disa konkurse të reja vetëm për minoritar, në këtë rast më shumë minoritar të pjesëtarë të komunitetit të serb, që di bashkangjiten bashkangjiten policisë së Kosovës. Kemi arritur që të kemi dikon 79 nga gjenerata e fundit, 79 pjesëtar, 49 kanë qenë nga ta serb dhe të tjerë bosnjak, ashkali, rom, ata dhe të cilët janë caktuar me punojnë në pjesën veriore të Kosovës. Momentin që kemi filluar të punojmë, edhe kanë dalë në detyrë, kanë filluar presionet direkte nga qeveria e Beogradit dhe eksperentë e saj brenda Kosovës që ata ta lërojnë, ta lëshojnë punën. Do të thotë, ne po bëjmë pamundërën pa tani, akoma kemi një konkurs të ri të policisë në proces, prapë do të punësojmë policë serb të cilët të shërbejnë komitetit kuajnatia sepse ndoshta është edhe më lehtë, janë do të jenë më të pranumshëm, do të kenë më lehtë me komunikuar sepse më njohin gjuhën gjithë ato ne do të vazhdojmë punojmë që sa më shumë polis serb të kemi në radhët tona, që të komunikojmë me njerëzit që kemi atje, do të punojmë që uh, vazhdojmë komunikimet, do të përdorim gjitha mekanizmat uh, të sigurisë që të aktivizojmë, uh, edhe pastaj të komunikojmë me së cilin që është atje, që policia Kosovës të jetë e pranueshme edhe të kuptohet mirë roli jon atje, do thotë. Ne nuk punojmë, nuk synojmë të punojmë vetëm një njësi speciale atje. Ne punojmë, punojmë me policinë e rendit publik. Por përshka këtyre mundësive të sulme që farë ishte data 24, ne jemi të të që ko pas kohët kemi edhe polisë të njësive speciale që të ofrojmë mështetje polisëve të që mund të jenë të rëzikun, po jo veç polisëve, sepse që far, kjo është farë ndodhi atë ditë ka qenë edhe sulme ndaj vetë që të tarve të, të ati të ati dopo, edhe të lokalitetit, dhe vetë ata ka qenë të rezikun. Vitor Rëvenier, falim derit për intervjistën. Falim derit, kënë si është e imja.